Shqyrtimi dhe miratimi i projekt kalendarit punës së Komisionit Posaçëm Parlamentar deri në afatin e përcaktuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Shqyrtimi dhe miratimi i projekt vendimi për caktimin e ekspertëve pranë Komisionit të Posaçëm. Shumica në komision është prezent, duke vijuar edhe një herë me keqardhjen e madhe që kolegët e opozitës ende nuk janë bashkë ngjitur këtij komisioni, ndërkohë që fusha e veprimtarisë së tij gjithnjëherë më tepër po bëhet e rëndësishme sa i takon ngjarjeve që po zhvillohen jo vetëm në rajonin ton, por edhe më gjerë se sa kaq. E ndërkohë që vendet, Bashkimit Evropian, por edhe institucionet e tjera nga Europa në Amerikë janë përfshirë gjithnjëherë më shumë në adresimin e problematikës që ka të bëjë me ndërhyrjet e huaja direkte, veçanërisht në proceset demokratike zgjedhore, e më gjerë se sa kaq, përfshirë edhe dezinformimin. Nga mbledhja e fundit e këtij komisioni, e mbajtur në datën 17/7/2024, komisioni ka vijuar të jetë në aktivitet të plot. Duhet të keni parasysh faktin që pavarësisht kalendarit punimeve të këtij komisioni, komisioni ka vijuar që së bashku me institucionet e atashuara pranë tij të vazhdojë të kryej ushtrimin e ballafaqimit pikërisht me fenomenet të dezinformimit të ndërhyrjeve të huaja keqdashse në sektorë të ndryshëm të ekonomisë vendit. Pikërisht për këtë arsye kanë vijuar mbledhjet e punës së anëtarëve të këtij komisioni me institucionet e atashuara pranë këtij komisioni. Bëhet fjalë për institucione publike të pavarura gjithashtu e që operojnë në fushat që mbulohen tashmë nga katër shtyllat e komisionit. Antarëve të këtyre grupeve ju është prezantuar ndarja e punës sipas katër objektivave të këtij komisioni dhe ju është kërkuar angazhim i secilit institucion për të kontribuar në kohë dhe në cilësi në dërgimin e informacionit. Antarët e komisionit dhe të grupit punës janë udhëzuar paraprakisht të përcaktojnë dhe sugjerojnë kërkesa specifike për marrje informacioni drejtuar institucioneve publike në përputhje me objektivat përkatës të komisionit. Në vijim janë dërguar një mori kërkesa shkresore në adresë të 15 institucioneve publike të përfaqësuar në grupin e punës pranë komisionit. Nga institucionet u kërkuar realizimi një analize plot ligjore të situatës konkrete në vend lidhur me çështjet e dezinformimit dhe format e tjera të ndërhyrjes huaj keqdashse, duke përfshirë rekomandimet e dhëna nga institucionet ndërkombëtare, organizma vendas dhe të huaj për masa ligjore dhe institucionale si dhe nevojën për mekanizma konkret për të adresuar këto rekomandime në përputhje me objektivat e punës komisionit dhe fushën e veprimtarisë së institucioneve respektive. Ndërkohë, nga anëtarët e komisionit janë dërguar kërkesa për marrje e informacionit posaçëm pranë këtyre institucioneve dhe komisioni është njohur edhe për gjatë muajit gusht, edhe për gjatë muajit shtator, këtyre ditëve të këtij muaj, me të dhëna mbledhur nga këto institucione dhe dërguar pranë komisionit të posaçëm. Me adresimin e përgjigjeve të marra, në datën 11/9/2024 u zhvillua një takim i dytë pune midis anëtarëve të komisionit dhe grupit punës, ku u analizua informacioni i ardhur pranë komisionit deri tani, përgjigjet për pyetjet dhe interesin e shprehur nga anëtarët e këtij komisioni mbritura pranë komisionit deri tani dhe natyrisht janë lënë detyrat posaçme për secilin nga institucionet për plotësim të informacionit, saktësim të tij dhe analizë të thelluar të dhënave paraqitur pranë këtij komisioni. Dua të veçoj që në vijim të kërkesave paraqitur nga anëtarët e këtij komisioni, Qendra Kombëtare e Biznesit ka bërë një rishikim të informacioneve mbritura pranë komisionit dhe natyrisht është përfshirë në analizë pikërisht të dhënave të kërkuara veçanërisht për pronarët përfitues të kompanive që operojnë në sektorin strategjik të ekonomisë kombëtare, përfshirë fushat sensitive siç është energjia, sektori financiar, sektori i teknologjisë të informacionit dhe komunikimit dhe sektorë tjerë me interes për shtyllën e dytë sa i takon ekonomisë dhe ndërhyrjeve pikërisht në ekonomi. Ndërkohë që institucionet e tjera si Banka e Shqipërisë, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve,
Autoritetin Mbikëqyrës Financiare kanë plotësuar dhe saksuar, analizuar informacionin drejtuar pranë komisionit, jo vetëm në aspektin e pronarëve përfitues, po edhe në origjinën e kapitaleve që janë tashmë prezent në këto sektor që mbulohen pikërisht nga këto institucione. Gjithashtu, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, Qendra Kombëtare e Biznesit, Autoriteti Kombëtar i Komunikimeve Elektronike dhe Postare dhe AMA kanë kryer një analizë të kryqëzuar të të gjitha dhënave të administruara prej tyre për pronarët përfitues, veçanërisht në sektorët e teknologjisë informacionit dhe komunikimeve elektronike. Informacion që do thellohet akoma dhe më shumë në ditët në vijim. Këtyre grupeve të punës ju është kërkuar që të bëjnë gati institucionet respektive ku ata bëjnë pjesë për seancat dëgjimore që do të fillojnë gjatë muajve tetor dhe muajve nëntor. Pra, që nga java e dytë e muajit tetor, komisioni do të jetë në seanca dëgjimore me drejtuesit më të lartë dhe natyrisht edhe ekspertët pranë komisionit në seancat dëgjimore për marrjen e dhënave drejt për drejt prej tyre këtu. Gjithashtu, në përgjigje të ftesës dhe kërkesës së këtij komisioni për mbështetje me ekspertizë pranë këtij komisioni, drejtuar institucioneve ndërkombëtare që kanë selin në territorin e Republikës Shqipërisë, përfshirë Bashkimin Evropian, OSBE-n, Këshillin e Evropës, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Komisioni është bërë me dijes nga delegacioni i Bashkimit Evropian. Në mbështetje të punës së këtij komisioni është konfirmuar zhvillimi i një workshopi nga ATAEX dhe në vijim një seri misionesh ekspertësh. Me referuar draft agjendës të workshopit dyditor, planifikojnë që tema e trajtuara të mbulojnë të gjithë objektivat e përcaktuar nga komisioni, si dhe praktikat më të mira të Bashkimit Evropian në këtë fushë. Draft agjenda është hartuar dhe konsoliduar nga strukturat e Bashkimit Evropian në Tiranë dhe në Bruxelles, që të mbulojnë fushat e ndërhyrjeve të huaja dhe dezinformimit. Workshopi në fjalë planifikohet zhvillohet në datat 28 dhe 29 tetor 2024. Me kërkesë të tyre, po edhe me interes të shprehur nga ana e komisionit, gjatë muajit shtator, sekretari i këtij komisioni, kolegja Atila Gjonaj, ka zhvilluar takimet posaçme me kreun e zyrës së Këshillit të Evropës në Tiranë, si dhe me kreun e prezencës së OSBE-s në Tiranë, të cilët kanë konfirmuar mbështetjen e kërkuar për të konkretizuar në vijim me ekspert pranë këtij komisioni. Kjo është ajo që është bërë gjatë periudhës nga mbledhja e fundit e deri tani. Si punë e anëtarëve të këtij komisioni dhe duaj që keni parasysh faktin që ka qenë dhe muaj i gusht, ka qenë dhe muaj i pushimeve që ka krijuar edhe problematikë në vetë, jo vetëm në marrëdhënie me institucionet, por edhe me të gjithë informacionin e kërkuar e të mbledhur nga antarët e këti komisioni. Ndërko, si që thash edhe më herët, për shkak se është një angazhim i ri, jo vetëm për ne, po edhe për të gjitha institucionet, komisioni është munduar që bashkë me institucionet publike, ta dashura pranë këti komisioni, të zhvillohet një ushtrim i vijushëm për të gjitha rastet e ndërhyrjeve të huaja këtë dashëse, jo vetëm brenda teritorit të Republikës Shqipërisë, por edhe në rajon, edhe më gjërë, si fushë e vërmëtarisë edhe të këtyre institucioneve dhe naturisht, kanë darë me antarët e këti komisioni problematika që ko pas kohë janë bërë prezent këtu, por edhe jashtë. Pra, është një ushtrim i vijushëm, jo vetëm i abditimit të punës e këti komisioni me çfarë po ndodhë, me komisionet të ngjashme, të posaçme, të ngritura, pranë shteteve antare të Bashkimit Evropian, vetë Bashkimit Evropian, po edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, me qëllim që të kuptojmë teknologjinë që është gjatë gjithë kohës në përditësim, veçanërisht sa i takon ndërhyrjeve të huaja keqdashse, veçanërisht në proceset zgjedhore, por edhe më gjërë pastaj përmes dezinformimit. Ajo që dua të theksoj ka të bëjë me faktin që institucionet po thellojnë gjithnjëherë më tepër veprimtarinë e tyre, duke përfshirë edhe fushat
ku ne jemi përfshirë si komision. Në duhet bëjmë dije që gjatë muajt korik edhe gusht, ka pasur një ngjarje që kanë sjellë në evidencë punës këtij komisioni, pikërisht fenomenet të ndërhyrjes së huaj kejdashse, por edhe të dezinformimit. Veçanërisht, dy raste do doja t'i veçoja, sepse natyrisht krijuan edhe shqetësim brenda territorit të Republikës Shqipërisë. E para mbi të gjitha ishin lajmet në Thonjza që u përhapën me shpejtësi dhe në Shqipëri sa i takon zhvillimeve që kishin të bënin me Serbin, Kosovën dhe Shqipërin. Një deklaratë e parë e lëshuar nga mediat sërbe, tabloidet atje, e pranë qeverisë sërbe, e që pastaj u amplifikua nga mediat shqiptare, e që kishte të bënte me mundësin e pushtimit Kosovës, shpalljes e pushtimit Kosovës nga presidenti i Serbisë. Një zinxhir i tërë informimi, më saktë themi, keq informimi që mbritin territorin e Republikës Shqipërisë dhe që na sollin evidencë, pikërisht faktin se si përhapet dezinformimi edhe brenda territorit të Republikës Shqipërisë, duke implikuar Shqipërinë dhe shqiptarët në rajon dhe natyrisht duke krijuar shqetësim shumë të madh edhe brenda vendit. Ajo që vlen të theksohet ka të bëjë me faktin që lajm apo lajme të tilla nuk kanë gjetur hapësirë fare në territorin e Republikës Kosovës dhe për fat të keq kanë gjetur hapësirë brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Dhe elementi i dytë që është po kaq significativ ka të bëjë me faktin që edhe pse burimi i informacionit për mediat shqiptare ishte në Serbi dhe u përgjinjështrua në Serbi, këtu nuk pati as përpjekjen më të vogël për të korrigjuar informacionin, e jo më për të përgjinjështruar informacionin që ishte i rrem, e jo më tutje për të fshirë pikërisht lajmet e rreme që u përhapën në territorin e Republikës Shqipërisë. Ngjarja e dytë ka të bëjë po prap, me Serbinë, Kosovën dhe Shqipërinë. Dhe që të kishte të bënte me një deklaratë të presidentit Serbisë për monitorim të territorit sërb nga dron shqiptar. Nga dron shqiptar. Burimi i informacionit ishte një portal sërb në Kosovë, i pa cituar fare nga mediat shqiptare të Kosovës dhe i cituar gjërësisht nga të gjitha mediat, nga një seri shumë e gjatë e medias shqiptare, përfshirë median online, po edhe media audiovizive. Dhe për fat të keq, zgjerimi informacionit me element të tjerë të ndërthurur për të tërhequr klikime, por jo për thënë të vërtetën. Dhe përsëri nuk patje absolutisht asnjë përpjekje për të korrigjuar lajmin e pavërtet shpërndarë në median shqiptar, me burim një portal sërb në Kosovë, dhe natyrisht nuk pati asnjë përpjekje edhe për të shuar lajmin, i cili vazhdon të jetë ende në faqet e medias online dhe atyre audiovizive. Këto dy raste sin vëmendje pikërisht faktin që po përballemi me këtë fenomen. Ndërkohë që një studim i publikuar nga Radio Europa e Lirë mbi përhapjen e dezinformimit rus në Ballkan, në rajon, na sollin vëmendje faktin e ekzistencës së faqeve të posaçme në gjuhën shqipe me burim rusin që po përhapen apo përhapin politikën ruse edhe në territorin e Republikës Shqipërisë. Bëhet fjalë për Pravda, e cila në gjuhën shqipe ka përcjell informacion të posaçëm të qeverisë rusisë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Një faqe që është jashtë vëmendjes së autoriteteve shqiptare dhe që do duhej ky studim i Radios Europa e Lirë që të gjitha autoritetet në Shqipëri vjeshin në lëvizje pikërisht për të monitoruar edhe këtë çështje. Ndërkohë, që ngjarje që ka ndodhur gjatë muajve korrik dhe gusht, si vëmendje e ekzistencën e fushatave dezinformuese, veçanërisht në aspektin e sektorëve strategjik të ekonomisë. Turizmi ka qenë nën atak. Dhe tashmë është i verifikuar që grupet posaçme të huaja kejdashës kanë sulmuar pikërisht faqet e njësive akomoduese në Shqipëri me qëllim të largimit
të vëmendjes dhe prenotimeve. Pikërisht nga këto njësia akomoduese kohë pas kohë. Ashtu siç ngjarje që ka ndodhur jashtë Shqipërisë, në Europë, por edhe në Amerikë, sjellin evidencë e ekzistencën e një teknologjie të mirëfillt në dy aspekte themelore: burim të drejtë për drejtë të financimit nga Rusia për portale brenda territoreve respektive të shteteve, dhe përmes atyre parave pajtim të influencerëve me Z në YouTube, në TikTok dhe në rrjetet e tjera sociale për të përcjellë politikën dhe krijuar ndasi si qëllim i politikës ruse brenda territoreve sovrane të vendeve respektive, përfshir Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe së dyti, ekzistencën e ndërfaqeve që ngjajnë si faqe të medjave kryesore botërore ku përcillet informacion dhe natyrisht politika e Rusisë, duke amplifikuar dhe automatizuar lajme të rreme brenda territoreve sovrane të vendeve respektive. Kjo është ajo që ka ndodhur dhe ne jemi munduar që ballafaqimin me këto ngjarje, konkluzionet e arritura nga raporte, nga studime, por edhe nga hetime të kryera në vendet e Bashkimit Evropian dhe në vende si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të bëjmë pjesë punën së këtij komisioni në marrëdhënie me institucionet publike me qëllim që të kërkojmë prej tyre vëmendje të posaçme pikërisht në këtë aspekt. Dhe në aspektin e dytë që është themelor, adaptimin e instrumentave tashmë prezent në vendet e Bashkimit Evropian dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe këtu brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Kjo ishte ajo që doja të ndaja edhe me anëtarët e komisionit, po edhe me publikun sa i takon asaj që ka ndodhur nga mbledhja e fundit e këtij komisioni dhe në këtë mbledhje. Tani do doja që të kalonim në pikat e tjera të rendit ditës. Keni përpara për kalendarin e punimeve të këtij komisioni deri në afatin që ka përcaktuar Kuvendi i Republikës Shqipërisë si mbarim të punës së këtij komisioni. Ajo që vjen më njëherë pas kësaj mbledhje do të jenë seanca dëgjimore që ne po mundohemi të planifikojmë dhe do doja që ta ndaja edhe me komisionin. Ka unë mirë kuptoj që drejtuesit e institucioneve kanë edhe aktivitet në përditshëm sa i takon përmbushjes detyrimeve të tyre ligjore, por puna e këtij komisioni është po aq e rëndësishme sesa puna e tyre. Që do të thoja që në datat e përcaktuara nga komisioni për seancat dëgjimore, gjithsecili prej drejtuesve të institucioneve duhet të jetë prezant, i përgatitur me material të shkruar dhe i gatshëm për të përgjigjur pyetjeve dhe interesit të anëtarëve të këtij komisioni, deri në shterim të çdo interesi që ky komision ka lidhur me vëmendarinë e punës së këtyre institucioneve sa i takon, fushës dhe vëmendarisë, qëllimit në ato katër shtylla kryesore që komisioni ka. Kalendarin e keni përpara, në qoftë se ka diçka nga anëtarët e komisionit lidhur me kalendarin, mund të shkojmë drejt edhe përmirësimeve. Është e hapur. Natyrisht që seanca dëgjimore që ne kemi planifikuar janë me institucionet publike dhe të pavarura. Fillimisht, pa tjetër që do të përfshijim seanca dëgjimore dhe me grupet shoqërisë civile, të cilët janë marrë me këtë fenomen, e kanë trajtuar këtë fenomen, kanë bërë studime lidhur me këtë fenomen, dhe që natyrisht ne jemi shumë të interesuar për punën e tyre dhe konkluzionet që ata kanë nxjerrë, apo kanë bërë publike kohë pas kohë në referencë vëmendarisë edhe që mbulon edhe ky komision. Kështu që këto janë seancat dëgjimore të para dhe deri në mars, që është afati fundor i punës së këtij komisioni, patjetër që institucionet do të jenë prezent sa herë që anëtarët e këtij komisioni dhe komisioni gjykojnë se duhet të jenë prezent për të ndarë me ne shqetësime kohë pas kohë. Ka ndonjë gjë lidhur me po urdhroni? Zonja Zaka e ka fjalën? Po, kryetar, diçka për kalendarin. Ne e dimë që gjatë periudhës gjysmës së dytë të muajit tetor dhe fillimit të nëntorit, ne kemi në të gjitha komisionet parlamentare diskutohet buxheti, kështu që mbase mundet të spostojmë një pjesë të mirë të seancave
pjesë, domethënë 15 ditorit të parë të muajit tetor, edhe mbas edhe kemi dhe pastaj gjatë nëntorit i kemi pak më të ralla në bashkëpunim edhe me institucionet si do të kenë ata kohën. Patjetër unë mendoj që do të gjejmë kohën e duhur që mos pengojmë as punën e deputetëve për komisionet e përhershme të kuvendit, po edhe ne të bëjmë detyrën tonë. Do të thotë, seancat dëgjimore janë shumë domosdoshme me qëllim që ne të kuptojmë më shumë nga informacioni që ka mbritur pranë këtij komisioni. Ka element në informacionin e mbritur pranë këtij komisioni që duhen zhvilluar dhe elaboruar shumë më tepër, duke patur edhe drejtuesin e institucioneve këtu në komision. Kështu që janë të domosdoshme seancat dëgjimore për secilin prej nesh. Dhe shmangin atë burokracinë e këmbimit me shkresa që marrin kohë, vonojnë e kështu me radhë. Kështu që do duhet që ti zhvillojmë ato pa penguar punën e komisioneve të tjera parlamentare. Atëre, miratojmë kalendarin e punimeve të këtij komisioni, kush është pro? Kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë tek projekt vendimi i dytë, që ka të bëjë me ekspertët që do ta shohin, ekspertët jashtëm, jo të institucioneve publike, ata të institucioneve publike tashmë janë prezent në punën e këtij komisioni, po ekspertët jashtëm, të cilët do t'ja ta shohin këtij komisioni. Do doja t'ju thoja që në cilësinë e kryetarit të komisionit dhe kolegja Gjonaj, në cilësinë e sekretares të komisioni, jo vetëm kemi marrë takim me shoqërinë civile, të cilës i kemi kërkuar ekspert pranë këtij komisioni, por i kemi drejtuar ftesa kohë pas kohë thuajse të gjithë aktorëve që operojnë në fushat që mbulon ky komision. Përfshirë fushat e ekonomisë, të proceseve demokratike, të sigurisë kombëtare dhe natyrisht edhe të medias. Natyrisht që interes më i madh dhe më i shtuar ka qenë nga media dhe ne jemi munduar që të përfshijim të gjithë personat e interesuar në listën e ekspertëve pranë këtij komisioni, pa cënuar pavarësinë e tyre dhe natyrisht duke lënë tërësisht në dorën e tyre analizën e situatës së sektorit teknologjisë informacionit edhe komunikimit në vend dhe natyrisht propozimin prej tyre të instrumentave që mbrojnë lirinë e medias, lirinë e informimit në këtë vend, por që adresojnë edhe problemin e madh të dizinformimit apo keq informimit të qëllimit me fokus interesin kombëtar në këtë rast. Kështu që jemi munduar të përfshijim të gjithë aktorët e mundshëm, të grupuar në shoqata apo edhe që kanë shprehur interes për të punuar pranë këtij komisioni me fokus posaçëm këtë që sapo ju thash. Natyrisht lista është e hapur, nuk është e mbyllur. Në rast se nevoja sipas grupeve respektive që siç është organizuar komisioni do të lindë për ekspert më specifik në fusha edhe më specifike në dritën edhe të zhvillimeve që ne po hasim në vendet e Bashkimit Evropian, po edhe më gjërë, natyrisht që secili nga anëtarët e komisionit, po edhe nga shoqëria civile janë të lutur që të bëhen të shprehin interesin e tyre pranë këtij komisioni. Do doja që veçanërisht katedra e gazetarisë pranë Universitetit të Tiranës na përgjigjet, sepse kemi ditë të tëra që presim në Universitetin e Tiranës shprehjen e interesit pas kërkesave që kemi bërë për të bërë pjesë me ekspert të asaj katedre pranë këtij komisioni. Do doja që brenda ditës sotme, besoj unë dekani i ri është shumë interesuar për këtë gjë, na përcjell shkresërisht personat që do të ja dëshohen këtij komisioni me qëllim që ne të plotësojmë grupin sa më parë të mundur. Dhe ndërkohë, thash, këtij grupi ekspertësh do t'i bashkëngjiten dhe ekspertët e institucioneve të tjera ndërkombëtare, të cilat kanë shprehur interesin për të qenë prezent pranë këtij komisioni. Ka ndonjë gjë lidhur me këtë pikë? Po. Do me thënë, aktiviteti që do të zhvillohet me TAIEX-in, pra me Delegacionin e Bashkimit Evropian në Tiranë, po e përsërisin dhe njëherë, agenda e dy ditëve të workshopit me ta është e përpiluar qartësisht
nga delegacioni i Bashkimit Evropian, ne kemi ndenjur jashtë, e kanë bërë vetë, pa tjetër që antarët e institucionet publike që janë pranë, të atashuar pranë këti komisioni do t'jenë prezent, grupi e ekspertëve që ne përmiratojmë sot do t'jetë prezent, dhe naturisht ekspertët e sjell nga vetë delegacioni i Bashkimit Evropian do t'jenë prezent vetë. Do t'jenë ata që do t'a udhëqin gjithë aktivitetin dhe naturisht ne do t'jemi prezent atje edhe si komision, po edhe si grupe ekspertësh me qëllim që të marrim më të mirën e mundshme nga i aktivitet, po edhe në vijim pastaj nga ekspertët që do t'jenë definitiv pranë këtij komisioni atë vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës ose BE-a dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kemi gjë tjetër? E miratojmë dhe këtë vendim me kushtin që lista mbetet e hapur, që në rast se ne do të na nevojiten ekspertë të tjerë, ata do të bëhen pjesë e kësaj liste. Kush dakord? Kundër? Abstenim? Nuk ka. Mirë. Nëse nuk ka gjë tjetër, mbledhem vetëm këtu. Faleminderit.